Sa e vështirë të kalosh këtu zonë? Ja shikoj rrugën. Pse pyet? Po ndotja. Ah, ndotjen e kemi pjesë tonë. Po si ja bëjmë banorët për të kaluar këtu fëmijët e vegjël? Ja. Gjatës. Nuk e kthej kokën as te ashte. Pse lihen në arrest o zona sipas? Këtu më zyra ngushtë, se them dot. Bindjet? Kam frikë, ta them. O zdo të bindje politike, apo së kanë bindje? Te fuqie e pushtetit. Te fuqie e pushtetit. Në djenin tuaj, ka pasë ndojnë premtim për këtë zonë, nga nga bashkisë? Nuk di. Nuk di se më jetoj anë. Po, është... E vështirë... Plurin verë... Aha, ato, e kemi pjesën tone. Pa to strojmë do të ne. Si a bëni në fakt për me këtë rrugën e gjitha me pluhur e shkatruar? Si a? Si që shikoni. Po ca që dynjaja, edhe me të rinë asë një kaznas në kanë prur, ja hitë këtu. Sa e mështë të kanali shi? Kjeshtë të shumë të zonë? Këtu? Në vend të jetosh dhe 80 vjeqë, zvete asë 60 vjeqë. Prej sa kohë shihen plera drumbulloj në këtë zonë? Unë 20 vjetë që kemi hardo këtu, se jemi në natë të pelena, edhe këtë... Këtu jemi në gjithë? Këtu jemi në gjithë, asë një ndryshim. Po, si a bëni në dimër, ka baltra në dhe pluhur? Po, po, pa te pluhur, do kështë edhe baltë. Po, ca që dunja është? Në shënë në zgjidhje nga bashkia? Asë një gjëja. Rruga në i poshë është berë, ku tu janë një cëpë rrugë, nuk e bëjnë. Kemi bërë ankesa? Kemi bërë qinterë. Asë një. Po në i premtime është bërë? Qa asë premtime, asë gjë. Kemi në i shpresë se mund bërë diqka? Po tonë që ta bashkojnë këtë rrugën, se poshë është bërë. A në deri atje, ja prinë copë rrugë, së bëjnë asë një rrugë zhjidhja. Mi të vegjë, si a bëjnë? Kalim? Ja, i shpjem nene, se po të qisen. Kotë, se bjem pugoni këtu, i bjem këtu. Ere rëmë, në faktë, si rinjë? Po ja, kje shikonë. Po ca që dynja, ku do hidhe? Asi kazan, asi mabri. I djegin më vonë? Ja, ne i djegin këtu. Edhe hidhe këtu, shizi është bushu kanali. Kanali është po ca që. Po për shërbimi i pastrimit nuk vjen? Jo, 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 asi një. I pagojnë i tashka si zonë të tej? Si qytetar, i pagojnë të gjitha. Na imbajnë atje, po se kush imbajnë ato? Shërbim nuk me emi. Shërbim heq. Ju duhet në fakt gjithdo ditë kaloni në të rrugë, ndotje, pluhur dhe në fakt një aromë e rëndë. Nashi qatë e më nashi, nuk kemi fajneve. Nashi si dhe shteti mund të thotë që i hedhi në kazan, po populli nuk është në formë për këto momente. Se janë gjithë se kushu ka vaqë të thikan pats gjithë. Sa e vështirë është kalosh këtë gjithë do ditë? Është aqë keqë i vala i edhe natën nuk shkondot. Moment të shkosh të i drovoj, do bjerë era 5 minuta, më falë për shpërje, do bjerë era 5 minuta atje, e do qarkulloj, kurse këtu është e përdiqme. Shkojnë me makinë, pa makinë, me halë e gjithë, dë gjithë, nuk ka si të shpret. Me gjithë atë, duhet vërë dorë bashkia. Bashkia, vjenë në puntojë rëtë bashkisë të shojnë gjendje? Unë të thashë, unë flasë, jashtë e regulore, se nuk jam banor i lagjes këtu, jam poshtë. Mua më zulli udha, për mos thënë që nuk flasë. Me gjithë ato... Po ndimër në beharë, si ja bëni, ndimër dhe me thëmë betë... Po ndimër, hajtë e tese do mbytet në shirat e në erat e dimrit. Po është halin në qeshorë, korri gusht, deri në fillim shtatorit, është mos më keqë. Këtu hidhe me turina është do ditë. Fëmijët e vegjël, si ja bëni? Fëmijët e vegjël, që do bëjnë të vafrë? Ja, këtu shkojnë dhe ata. Dhe ato që janë nëna, ka... Për 2 muaj, 3 muaj, sa kam bërë fëmijët, shkojnë këtu me makina, dhe me makinë shkosh. Dhe pa apur gjami, ti është byllur me kondicioner. Bëtët problem. Êshtë ere keqë.